Mungesa informacionit dhe burokracia e institucioneve jo rallëher bëjnë që qytetarët të qëndrojnë në udhkryq pa mundur të japin zgjidhje problemeve të tyre. Lutfia Hadia tregon për Adrianet se bashkëshorti i saj, i cili është ndarë nga jeta prej disa muajsh, pas daljes në pension u përball me një sëmundje të rëndë. Për këtë arsye, ajo u detyrua të lindë punën që të kujdesej për të. Megjithëse i takonte kujdestaria për 9 muaj, ajo nuk mundi ta fitonte atë. Pensionit një vitit, titi krijoi një sëmundje të rëndë në kokë. Edhe u bobi ligjik, në unë zita them edhe më shumë. Në ditë kërvat shtri. Edhe u kujdesi e unë, s'kisha tjetër më të kujdesi. Kam lo punë e gjithë u kujdesi e burrit. Unë burrit i kam bëjt gjithë letës e kam vizitu e kam kontrolu e gjithë ka dalë bërnut. Edhe me shtresa me gjitha. Edhe kurse kjo shtresës në me, doktoreshës i kam thonë. Doktoresh, ka një kodistari i këj burim se unë nuk e dalë do të me 100.000 lek pension që i merë? Kjo thë si po, po thë, edhe mi boni dokumentet e burit, gjitha komplet. I kam edhe këtu, i vërdotoj gjitha. Edhe më tha mu qoj fidhën lëndë dhe kur marova punë me doktoreshën, merë burin qoj e shpi boni i zmetin, se kjo gjeni rëndë. Dakor, ta i për nënë mu ishë më vdikë. Për këta nën mujësh në me para si të vdiste, unë jam kujdesu shdo zyrë, si mas letrës doktoresës, me tre firma, me tre vula, spitalit, gjenje të rëndë, i kam shërby për nën mujësh, edhe i kam qullë shdo zyrë. Me dokumentacionin në kërkuar, është endur sa një zyrë në një tjetër për të kërkuar të drejtën e saj që i thonë se nuk i takon. Jam zhytur në borgjë, thot ajo. Unë shkoj 5 herë në Tiranë me taksi, ka morë lek borgjë, ka mi bi 3 milion lek borgjë. Ka mi për këte burë. Edhe ku vje funi e rasit edhe më se fejtoj, pëse më se fejtoj? Ta nuk mujë që i kam për këtë burët. Ta nuk më sjeroj mirë, to nuk i takon kempi. Nuk ka për kempi, po për kujdestari. E dorëzuar për ballë indiferencës e institucioneve, Lutfia vazhdon të kërkoj 9 muaj të kujdestarisë që i takojnë, pasi ka shërbyrë gjithë ditë bashortit, derisa i u nda nga jeta. Nuk kam i dhe rrugë zhjidhje farë, më vjen shumë kik, nuk i di që shteti hoktu në burë,